Kënga e teatrit është slogani i festivalit ndërkombëtar të teatrit bashkohor Skampa 2022, i cili rikthehet në qytetin e Elbasanit për të 24-tin vit radhazi. Ky vit konsiderohet i veçantë edhe për faktin se teatri shënon 60 vjetorin e tij. Në një konferencë organizuar me këtë rast, drejtori i Qendrës së Artit Elbasan, Klin Silala, veç vlerësimeve për të gjithë ata që kanë dhënë kontribut në këtë teatr, uroi nisjen e festivalit. Ne sot nisim festivalin 24 ndërkombëtar tashmë të teatrit. E prita me shumë kënaqësi, me shumë dëshirë Adonisin të vinte me rrisitë e këtij viti, për cilat besoj do flasi vet. Ajo për çka unë dua të flas është që pikërisht në këtë ditë të tillë ne kemi vendosur që dhe të kremtojmë 60 vjetorin e teatrit. Nuk është një datë ditëlindjeje, por ne kemi menduar ta quajmë viti i 60 i teatrit. Do të jenë disa dërime që do t'i bëhen figurave që kanë dhënë shumë për këtë teatr, që do të nisin sot dhe do të jenë deri në fund të vitit. Sot në mbrëmje kemi një ceremoni ku kemi ftuar të gjithë regjisorë, skenaristë, aktorë, cilët kanë kontribuar për këtë teatr, kanë dhënë gjithsesi nga një gur në këto mure kaq të forta. Besoj se do të jetë një mbrëmje e këndshme. Pastaj në vazhdim do të jetë nisja e festivalit, i cili nis sot dhe zgjat 6 ditë. Drejtori artistik, regjisori i njohur Adonis Filipi, tregon veçoritë e edicionit të 24-t, i cili do të vijë me disa risi. Ndjej që pjesëmarrja juaj është më e madhe se vitin e kaluar. Kjo tregon që interesi për artin, për kulturën e qytetit tonë të Elbasanit është rritur. Dhe mendoj se kjo është arritje. Është arritje e aktivitetit artistik që zhvillohet në radhë parë në këtë qytet. Kështu që duhet të komplimentoj ata që merren me organizimin dhe idejimin e projekteve të tilla. Të dytën, do që është mendoj se është më rëndësishme është urimi për 60 vjetorin e teatrit Skampa, i cili padyshim në vëmendjen time është ndoshta teatrët më vokativ që ka Shqipëria, teatrë me një background jashtëzakonisht të pasur, me personalitetet figurës, duke filluar që nga vitet 60 me ikonat të teatrit shqiptar, si Demir Yuskja, regjizori Lec Shllaku, Shpëtim Shmilli, Astrid Qerma, Piero Kita, e kështu me radhë, është një plejad e tërë aktorësht, të cilët mendoj që përmes kontributit tyre dhe gjeneratave të reja që kanë ardhur në teatr, mendoj se kanë pasuruar figurën dhe vokacionin e teatrit të Elbasanit. Elbasani ka një veçori të veçantë, do thosha në raport me qytetet e tjera, ky është impresioni im. Është një qytet në dukje modest, në dukje që nuk është se kërkon shumë lavdin, po brenda përmes punës ai sjell kontribute të shkuara, do thosha, për artin dhe kulturën e qytetit tonë, po do thosha edhe për kulturën kombëtare. Festivali me profilin e vej, me identitetin e tij, me formatin e tij artistik na bën të ndihemi të rinj. Dhe kjo është veçoria që do thosha që e bën unik të festival në diferencë me festivalet e tjera që zhvillohen në vendin tonë. Nuk është një festival gare, por është një festival sfide për të përballur me ndryshimin, për të përballur me atë që sjellin aktorët, që sjellin artistët, se si e shohin të ndryshim. Dhe mendoj se kjo është vlera më e madhe dhe vizioni i këtij festivali. Zoti Filipi tregon se edicioni 24 i tij është titulluar Kënga e Teatrit. Duke qenë festival jo tradicional, kontemporan, është festival i ndjesisë. Kënga, në fund të fundit, një shfaqje teatrore është si një këngë. Një këngë. Dhe çdo trup teatrore që vjen në këtë festival sjell këngën e vet. Po mos harojmë që kënga ka një impakt të menjëhershëm dhe të gjitha këto shfaqje së bashku, duke qenë në rezonancë me problematikën që shoqëron sot botën, se vlera një festivali ku është suksesi i festivalit, të jetoj me ndryshimin se si e shikojnë artistët ndryshimin. Dhe kjo është vlera e këtij festivali. Dhe të gjitha së bashku do thosha vinë si një refren, pikërisht në këtë skenë të festivalit Skampa. Nga viti në vit, festivali teatror Skampa me historinë e tij 24 vjeçare është bërë pjesë e rëndësishme e jetës kulturore të qytetit të Elbasanit. Përgjatë një jave, ky qytet merr një tjetër dritë nga energjia e aktiviteteve dhe shfaqjeve teatrore.